kuptohet që ky pasion, domethënë në mënyrë indirekte, direkte, domethënë sepse kur ti e ndan me të tjerët, nuk ngelet më vetëm tek ty, por ajo bëhet edhe pjesë të tjerëve që e njohin, qoftë bukurinë natyrore, qoftë pjesën e faunës apo florës. Kjo bën që ti në një farë mënyrë të promovosh. Kuptohet, domethënë me dashje pa dashje, ti ke promovuar bukuritë e vendit tënd.